Faleminderit të nderuara nënkryetore Bukujevci, të nderuar antar të kabinetit qeveritar, të nderuar deputet, të dashur qytetar. Sot jam në mënyrë të veçantë krenar që po paraqes këtu para jush një projekt ligj të jetë rëndësishëm dhe të nevojshëm për demokracinë, shtetin tonë dhe mirëqenien e qytetarëve. Para jush e keni projekt ligjin për Komisionin e Pavarur për Media, që si pas meje, për 7 vitet që jam deputet, antar i këtij komisioni parlamentar, është i një interesi dhe një ndershmërie të veçantë për shkak të fushës delikate që rregullon, pra që janë mediat ato që do të rregullohen së shpejti. Ky projekt ligj, pa marrë parasysh të gjitha rrethonat, konsideroj që është më i miri i kohës për fushën e vet, sepse bën rregullime të jashtëzakonshme në rëndësinë për të cilat deri më sot fatkeqësisht nuk ka pasur asnjë mekanizëm regulativ. Ligjin mbi të cilin ka funksionuar deri më tani, KPM, është i vitit 2012, i cili ka qenë i bazuar në direktivën e vitit 2010 të Bashkimit Evropian. Por që nga ajo kohë, duke pa zhvillimin e hapshëm të teknologjisë dhe evolimin e formave të informimit të qytetarëve, vetë BE e ka ndryshuar direktivën e saj në vitin 2018 dhe pritet që të adresoj për sëri në vitin e arshëm. Ne tani jemi në vitin 2024, pra veç se jemi 6 vite mbrapa krahasuar me progresin e mekanizmave rregullues që ka ndodhur në këtë fush në shtete tjera. Konkretisht ato të BE-s, pra andaj është domosdoshme që ne të kemi një ligj të tillë në vendin tonë. Modeli i këtij ligji që sa të kemi paranesh është ai i vendeve evropiane dhe e ka të inkorporuar në vete direktivën e vitit 2018 të BE-s. Madje në hartimin e këtij ligji kanë qenë të përfshirë direkt dy këshilltar evropian që janë marrë ekskluzivisht me harmonizimin e tij me direktivën e fjalë. Sapo ky ligj të kalon pra ose ky ligj kur është bërë në publik pas kalimit të tij në kuvent, poti mjaft një kritika e reagimesh dhe më shumë poti kritika, sepse kritika, dhe është mirë që poti kritika, sepse kritika është ajo që e ndihmon pra dhe e përmirëson ligjin. Por, për të arritur të zhvillimi, kritika duhet të jetë përmbajtësore dhe e argumentuar mirë, e mbështetur si gjithashtu në fakte. Asësi të jetë mbështetur në paragjykime të atyre që asë nuk mundohen të lexojnë ligjin, ose mbase e lexojnë dhe e transmetojnë gabimisht atë me ose pa qëllim. Është kritikuar kinë se qeveria po don t'i kap mediat online duke i detyruar të licensohen, duke i detyruar ato që si OEQ të regjistrohen si biznese e duke u vendosur gjopa deri në 40.000 euro. Që të gjitha këto janë të pavërteta dhe janë paragjykime e janë dezinformata të pastërta. Për opinionin e brendshëm, ne sot këtu edhe mund t'i sqarojmë edhe do t'i sqarojmë këtu, mirë po për këto keq informime që po bëhen nga këto organizata të brendshme e që tashme këto organizata kanë arritur që të shpërndohen ato lojme edhe nga organizatat ndërkombëtare. Që tashme janë vënë lajthiti ata dhe që kanë reaguar pa lexuar fare ose kanë bërë dezinformat të kohës. Kush do të marrë përgjegjësi për këtë përhapje ndërkombëtare të dezinformimit? Kush do të sqarojë atje këto çështje? Kush do të mbajë llogari për dëmin që i është shkaktuar vendit në rrethin ndërkombëtar në këto deklarime? A ka kuptim që mosdurimin tuaj ndaj qeverisë ta ktheni në fushat kundër Kosovës? E vërteta për ligjin është kjo. Mediat online të cilat përmbajnë dhe postojnë kontent audiovizuel do të regjistrohen pranë KPM-s. Madje ky regjistrim as nuk është para port të jetë obligativ. Pra, është lënë në dorën e tyre të vendosin nëse duan të bëjnë këtë apo jo. Në momentin që e bëjnë këtë, ata thjesht i nënshtrohen zbatimit të rregullores e KPM-s, të cilat për qëllim kryesor kanë mbrojtjen, integritetin dhe dinjitetin e qytetarëve, pra dhe mbrojtjen e fëmijëve. Cila do media serioze dhe kredibile nuk e shef fare problematikë këtë, sepse e din që rregullimi i tillë bëhet edhe në vendet e BE-s, madje edhe cekët në direktivën e BE-s, që përmbajtja audiovizuale, mediave online,
duhet të rregullohet nga një organ shtetëror e që në këtë rast është KPM. Sot kemi një rregullim të radio dhe televizionit nga ana e KPM-s që asnjëherë nuk u quajt kopje e tyre nga ana e qeverisë. Kemi një vetë rregullim të mediave të shkruara, kurse sa i përket përmbajtjes audiovizuale në mediat online nuk ka asnjë lloj rregullimi. Mungesa e rregullit nuk është karakteristikë e njerëzve të qytetëruar dhe nuk mund të jetë prezente në asnjë sferë tjetër së tyre, sepse rezultati është i pashmangshëm i saj e që është kaosi. Nëse rregullimi sipas modelit evropian qen ka cenzurë e kopje, atëherë këta që kritikojnë qen kanë duke thënë se Kosova nuk duhet të shkojë drejt Evropës. Prandaj është kaq e nevojshëm ky ligj, sepse nuk janë të rrolla herat kur në këto media kemi pamje që nuk duhet të shihnim e që nuk shihen ndonjëherë në mediat e shteteve ku tashmë ka një rregullim të tillë. Mediat që funksionojnë si OJQ nuk janë as pak të obliguara të regjistrohen si biznese ashtu si qysh u tha, sepse nuk janë të tilla. Ata regjistrohen pranë KPM-s ashtu si që janë, pra si OJQ, dhe këtu nuk ka as një farë problemi tjetër. Sa i përket gjobave për të cilat thjesht është thënë se janë teje të larta dhe si të tilla mund të falimentojnë mediat, duhet ditur që gjobat me ligjin aktual janë me ligjin aktual në fuqi janë deri në 100.000 euro. Për lartësinë e këtyre gjobave nuk ka pasur ndonjë ankesë deri më sot, kurse me projektligjin e propozuar ato janë ulën në 40.000 euro. Pra, po kritikohet vlera 40.000 euro sepse po doni që dënimet të jenë pra deri në 100.000 qysh janë në ligjin aktual apo ku e keni problemin. Duhet ditë që këto gjoba as nuk mund t'jepën pa u faktuar shkelja e as nuk janë shablon 40.000 euro, por është tavan i si përmi tyre. Ata që janë profesional në punë e tyre dhe që respektojnë reglat, nuk i friksohen e as nuk e kanë problem këtë çështën e gjoba. Problemi si që duhet në të vërtet që ndranë, si që duket, që ndranë tek regjistrimi, se nuk është e gjoba. Ajo që u shkakton problem disove është regullimi që i bën ky ligj, duke bërë të ditur burimin e financimit. Pra, përfituesi i fundit i tyre. Një transparencë e tillë e vitalizon shoqërinë tonë sepse është e nevojshme dhe legjitime që qytetarët ta dinë se kush i financon dhe kush është pronari i mediave në shtetin e tyre. Është kontestuar edhe çështja e rritjes numrit të anëtarëve të bordit nga 7 në 19, duke propaganduar që kjo po bëhet për kopje të këtij institucioni e rahatim të njerëzve të mazhorancës. Ky argument nuk qëndron, sepse logjika që jep numri më i vogël i njerëzve është më lehtë i kontrolluar. Përkundrazi, rritja e numrit të anëtarëve është bërë për arsye të volumit të punës dhe janë specifikuar që 4 anëtarë duhet të jenë gjithsesi pra nga 4 fusha. Një nga fusha e drejtësisë, një nga fusha e gazetarisë, një nga fusha e financave dhe një nga fusha e inxhinierisë së telekomunikimit. Pra, parashihet të jetë një bord që i përgjigjet nevojave dhe kërkesave që ky institucion në raport me detyrat dhe obligimet që bien mbi të. Përtej këtyre rregullimeve që janë kritikuar, ky projekt ligj ka të rregulluar edhe shumë çështje tjera të rëndësishme që janë shfaqur dhe janë në zhvillim enorm, pra që ka pasur teknologjia e informacionit. Përpas rregullimit e definimit të mediave online, që është sirisi e këtij ligji, duke u bazuar në këtë bëhet edhe rregullimi i të gjitha formave të shërbimeve mediale të gjitha teknologjive, pra duke përfshi frekuencen IPTV, OTT dhe satelitin. Ligji gjithashtu bën definimin e kanaleve tematike si reality show dhe pseudo reality show, përmbajtje këto të cilat kanë një rritje të ndjeshme dhe kanë prezencën e tyre në tregun ton, për të cilat është e rëndësis se veçantë që të kemi një regullim të tilë. Ligji edhe mund të ketë ndoshtë ndo një lëshim, nëse këto të tila mund të lëshojmë dhe mund të regullojmë mes dy lezimeve, apo nëse shumë që problematika shfaqet në zbatimin praktik të ti, mund të ndryshojmë përsëri, mirë po gjithë një duhet pasur parasysh që këto regullime janë si pas direktivës së Bashkimit Evropian. Rëndësishme është që tërë fryma e këti ligji është në drejtim të asaj që është në direktivën e vitit 2018, pra synojmë të antarësojmë dhe të mbrojmë integritetin, dignitetin e qytetarëve, mbrojtjen e fëmijëve dhe rritjen e transparencës ndaj qytetarëve të cilëve u servohen për mbajtje mediale.
Regia jam u cëllit ta përfundoj fjallën. Ka shumë aktër që janë polë të rëndësishme në këtë sferë. Nga KPM-ja të mediat, nga qeveria të kuvendi, për pola më rëndësishme është qytetari. Sepse, kur bëhen ligjet, edhe atyre ju shërbin. Bile bile, atyre pikrisht ju shërbin. Edhe ne që jemi këtu, prandaj, duhet të punojmë të nxjerrim ligje që janë interes dhe në dobit e tyre. Ju faleminderit e miru takofshëm në lexim të dytë.